para flet pas dasmës, po jetoj një përall. Po jetoj një përall, falteje, ka shkruar Kiara Elli në Instagramin e saj një dit pasi kurorzoj lidhjen e saj në martesë në sytë të gjithë shqiptarve. Moderatoria e njohuri dha fund beqëris duke u lidhur kështu me këngëtarin dhe fituesin e Big Brother VIP Albania 2 Luiz Ellin. Duke e njohur vëmendjen që ky program i jep, është e sigurt që Kiara dhe Luiz do të jenë kryefjala e këtij vitit në mediat shqiptare pasi të gjithë do të jenë kurioz të dinë më shumë detaje nga jeta e tyre në çift.